Kryeministri bëri ftesën ose njoftimin që tha legalizojeni pronat, do me thënë bëjeni dokumentacionin dhe hidheni në e-Albania. A ishte kjo e vërtet? Përshëndetje të dashur miq, nisim kështu edicionin e dytë të In The Flow. Këtë herë kemi hyrë në studio dhe mendojmë që gjithë edicioni i dytë të zhvillohet si një bisedë miqësore, por jo e lehtë, me tema të rëndësishme, të cilat prekin sot sektorin e turizmit dhe që duhen diskutuar dhe duhen bërë publike, pavarësisht faktit nëse arrijmë që me anë të këtyre bisedave të ndikojmë në zgjidhjen e tyre apo jo. Dhe për këtë bisedë të parë në studio, unë nuk kisha se si të mos ftoja një mikesh të vjetër, e cila ma bën shumë më të thjesht nisjen e këtij edicioni të ri, dhe ajo është pikërisht Aida Gjeçaj nga Vila Gjeçaj dhe nga Fill Albania, që është një pionier i turizmit të Alpeve që ka nisur një histori shumë të vjetër disa dekada më përpara. Faleminderit, është kënaqësi të jem këtu me ty, mes miq, mes sektorit tonë të dashur, por po kujtoja tek vija këtu domethënë që kur unë u futa në turizëm dhe ju bashkova familjes të më shoqit, domethënë atë si përmarrje të vogël familjare, që pastaj e kemi zhvilluar gjithë këto vite, domethënë mbaj mend që ti ishe xha e konsoliduar atëherë. Vinim gjithmonë tek ty për një mendim, vinim për atë revistën e bukur që ishte vërtet pioner, vazhdonte ngelet pioner se nuk i ka dalë një shoqe e dytë. Kështu që është nder të kem mike, të konsultohem, të bisedojmë, dhe pse jo të debatojmë gjithmonë. Bien dakord. Shiko, teknologjia dhe trendet sot na kanë dhënë mundësinë që t'i krijojmë vetë studiot tona ose televizionet tona, për fat të mirë në një anë, për fat të keq në anën tjetër, sepse duhet luftojmë edhe për audiencën. Mirë po, unë mendoj që pasi të kalojnë trendet, ku gjithkush bën gjithçka, ajo që mbetet duhet jetë thelbi. Dhe gjithë përvoja jonë më shumë se 20 vjeçare, qoftë e jona, qoftë e juaja, duhet jetë një tregues i fortë që thelbi do qëndrojë pikërisht tek ata që i ka ndërtuar, le të themi, punët e tyre mbi përvojat gjata dhe jo thjesht mbi trendet e momentit. Megjithatë, duke qenë se pikërisht për shkak të teknologjisë dhe të kërkesës së trendeve, ne nuk duhet bëjmë më biseda të gjata dhe të mërzitshme, por duhet të jenë biseda të shkurtra, koncize, praktike, thelbësore, dhe që le të themi t'i shërbejnë audiencës ose publikut për të kuptuar të vërtetën mbi shumë fenomene ose dukuri që ndodhin në turizëm. Por biseda do të jetë sido që të jetë e lirshme, ti e shikon që le të themi që të kam qerasur me një kafe, përveç ujit edhe me një nga këto lëngjet e lajthizës, po edhe me një kafe të mirë që e kemi nga Oficina del Cafe, kemi gjetur rehat me këtë kafe. Faleminderit. Gjithmonë shqiptarët i kanë bërë bisedat kryesore para një kafeje. Po. Dhe unë mendoj që për te televizioneve këto studiot e vogla të podcasteve më duket sikur sjellin pak më afër të gjithë popullatës, pra le të themi popullatës tonë të turizmit, pra të gjithë atyre operatorëve turistik, pra nga bujtina më e vogël deri te hoteli më i madh, pra të gjithë ato bisedat tona që ne i bëjmë vërtet me një kafe në një lokal të caktuar dhe rrahim problematikat, perspektivat, ku po shkon trendi, ku janë nevoja, kafën e kemi edhe në kulturën tonë, do të thotë coffee culture në Shqipëri është një atraksion turistik, kështu që pse jo. Pikërisht, nëse për televizionet disa tema nuk janë të interesit të tyre, mbase nuk vlerësohen si të nevojshme për të diskutuar në emisionet të tyre të periudhës, këto biseda që shumë kush në atë fshatin e largët do donte të dëgjonte një zgjidhje, një mendim, siç është edhe tema që do flasim paketën e maleve, ja ku vjen. Zëre se kjo bisede jona është edhe një nga bisedat e shumë miqve të turizmit që diskutojnë, debatojnë dhe shohin mundësitë se si kuptohet. Dhe nëse ne mund të ndihmojmë sadopak me informacion për avantazhet apo dizavantazhet,
bujrumja ku jemi mbledhur. Sigurisht. Edhe ose pyetja më e shpesh që i bëjmë njëri tjetrit, për shembull kur kemi parë prej kohësh atë ne kur do pim kafe? Kështu që ne po pim një kafe dhe po bisedojmë. Megjithatë, tema nuk është aq e lehtë. Unë mendova që nuk ka temë më të rëndësishme për të çelur episodin e parë të ciklit të sezonit të dytë In The Flow se sa paketa e maleve. Nuk doja t'i futesha thellë studimeve, dokumentacionit, listës së gjatë të le të themi të detyrimeve ose të kushteve që duhen përmbushur për të qenë ti një aplikues i paketës së maleve. Dhe kur them ti, pra një investitor i mundshëm, një banor i Alpeve ose kudo qoftë që aspiron të investojë përmes paketës së maleve, por më ka bërë përshtypje numri shumë i lartë i aplikimeve të deri tanishme që janë më shumë se 700. 700 aplikime për paketën e maleve, e cila besoj se është një shifër që do rritet. Edhe më tepër mbase, mendo pak sikur të gjitha këto aplikime për shembull të realizohen dhe ti të kesh 700 resorte ose struktura turistike të ndryshme, sepse drejt kësaj besoj se po shkohet. Domethënë, synohen që të futen investitorët strategjik në Alpe, pra ku po shkojmë dhe çfarë mendohet të ndodh me zonat e mbrojtura ose me Alpet pasi të ketë filluar të aplikohet paketa e maleve. Pra, unë këtë numër 700 e ca, i cili mbulon gjithë Shqipërinë, jo vetëm Alpet, dhe ose le të themi gjithë zonat malore, pasi Shqipëria duke qenë 70% malore, pritej mbase që të kishte. Këtë numrin e lartë unë shikoj si një përshfaqje të kërkesës së madhe të njerëzve për të formalizuar tokat e tyre. Që do të thotë, nëse tek ne nuk po funksionon, pra në të gjithë rajonin, edhe Malizi, që mos shkojmë më tutje, i kanë të gjitha parcelat të tyre të tokave, kodrinore, malore, fushore, me akte pronësie, dhe pastaj kush mundet investon, kush nuk don, bën thjesht bujqësi apo edhe ledje. Por që kjo nevoja, pra numri i madh i aplikimeve barazohet me nevojën e madheve që banorët kanë të formalizojnë tokën. Pastaj në mënyrë të tillë që këto 700 aplikimet e deri tanishme nuk janë aq kërkesë për të investuar se sa kërkesë ose nevojë për të formalizuar pronën e tyre, se nëse është kështu, është pozitive, domethënë në një farë mënyre. Se një prej klauzolave, pra një prej kritereve është që të kesh pronësi mbi tokën. Po nëse shteti nuk ta jep të pronësi mbi tokën. Kështu kuptua, po prit se ta pastaj vijnë kriteret, sepse besoj unë. Dardha e ka pishtin prapa. Po shumë. Tani që ti të përfitosh nga paketa e Alpeve, domethënë duhet që të bësh një investim. Pra, domethënë, hapi parë të gjithë kuptuan që me ligjin 2020 apo me 7501 që me gjithë të formalizimet nuk do ta formalizojnë kur tokën e tyre për të investuar, apo për ta bërë të tyre me letra, siç i thënë shkurt shqiptarëve. Të gjithë e hodhën atë pinin, secili në parcelat e tyre dhe mund të siguroj që nëse këto 700 e ca ne pjestojmë për 4 ose për 5, do të reduktohet tek 200 aplikantë. Pasi vetë ne, si një nga banorët e zonës, mund të kemi hapinin në minimalisht 4 parcela të cilat i disponojnë. E kuptoj. Domethënë, siç mund t'i kenë të gjitha zonat, në Puk, në Vermont. Po kryeministri bëri ftesën ose njoftimin që tha legalizojeni pronat, domethënë bëjeni dokumentacioni dhe hidheni në e-Albania. A ishte kjo e vërtet? Pra u legalizuan, u certifikuan pronat, u pajisën banorët e Alpeve me certifikat pronësie, apo ishte thjesht një thirrje propagandistike për zgjedhje? Ti thua, çfarë ndodhi? Ti thua për paketën e maleve apo po thua për ftesën që ai bëri në kohën e fushatës zgjedhore? Në kohën ai tha që hidhin dokumentat dhe legalizojeni pronat tuaj. Pra merrni certifikatën e pronësisë. Më duket se në Thet dhe në Himar, apo në Alpe dhe në Himar. Okej, atëherë ajo është diçka tjetër, nuk është pjesë e paketës maleve. Pjesën e regjistrimeve në Thet, ai e bëri si një shembull nëse do të funksiononte gjë të cilën e kishte bërë më parë në Himar dhe u
përsëri të njëjta formulë që hajde t'i futemi zonës me një aksion 3-4 javore, të cilat bën të gjitha matjet e shtëpive të vjetra, në rastin konkret pra ato që ishin para 2020-s, pra shtëpiat e vjetra të gjyshit dhe ato që ishin tashmë në një proces legalizimi, pra me të gjitha matjet e kërkesat në për institucione që mund të kishin edhe 10-15 vjet dyerve të institucioneve që nuk e merrnin dot ata pronësie. Në rastin e Thetit, kryeministri kur erdhi dhe shpërndau rreth 180 vendime për miratin, të cilat çdo banor duhet t'i aplikonte nëpërmjet e-Albanias, që pastaj kadastra e zonës, në rastin ton kadastra e Shkodrës, do i jepte kartonin e pronësisë. Pra të tapin që ne bëjmë fjalë. Tani, nga momenti që ti e hedh në e-Albania dhe deri në momentin që del, domthon dikush e ka hedh direkt, dikush më vonë, dikush më vonë. Pastaj, domthon edhe aty nuk mund të them që sot e kanë marrë të gjithë ata që kanë marrë atë dosje me vendimin e kryeministrit. Dikush, pra dikush prej këtyre, le të themi ndonjë pjesë prej këtyre që i hodhën, i kanë marrë certifikatat e pronësisë? Patjetër, patjetër. Pra çën ka e mundur ta marrësh certifikatën e pronësisë të kullës 300 vjeçare të gjyshit. Nëse ti aplikon, nëse plotson dokumentacionin, po. Është e mundur. Pra, domthon mjafton të kesh vullnet që drejtoria bashkë me specialistat mund të bëjnë punën e tyre, të përgjigjen brenda afateve, edhe nëse duhet një dokumentacion shtesë apo diçka, duhet një vullnet i mirë që mos të ngecim në interpretime ligji apo mos të ngecim në aprovime që shpesh herë institucione jo paralele, po institucione që vinë rrotull siç është zonat e mbrojtur apo bashkia apo dikush, mos të bëhet pengesë, por të bëhet vullnet mirë për të bashkëpunuar për ta zgjidhur këtë. Tani un kam një pyetje tjetër që sigurisht ti do m'japësh mendimin tënd, nuk është se ti do përgjigjesh në emër të qeverisë, pra ti s'ke si ta dish këtë gjë, por ashtu si e kam kuptuar unë. Jo, unë për shembull, ajo që më habit ose që më duket pa kuptim është pse duhet të bëhej një paketë maleve. Do të thënë, pse duhet të ftojmë njerëz të tjerë që nuk kanë lidhje me tokën ku pretendohet që të investohet, për të investuar atje. A nuk mjaftojnë banorët lokal? Do të thonë në rastin e Alpeve, a nuk mjaftojnë banorët e Alpeve që të investojnë dhe të hedhin kudo paratë e tyre, ose qoftë edhe në jug, në kudo në Shqipëri? Se tani mendon që janë nëpërmjet paketës së Alpeve janë ftuar të tjerë. Këtë nuk e kuptoj. Domethënë unë nuk arrit ta kuptoj dot pse duhet një investitor strategjik që të vijë të investojë në Alpe, ndërkohë që për rivitalizimin e posaçërisht, domethënë dhe jo direkt sikur është një ndihmes për ata banor aty, sepse nuk më korrespondon, pra nuk, domethënë nuk më inkuadrohet qëllimi. Ta them si e kam kuptuar unë mjetin. Okej, po ta shpjegoj si e kam kuptuar unë, edhe nga takimet me aktor lokal në zonë, domethënë, dhe pastaj hajde dhe ta diskutojmë. Pra, siç thash më parë, duke qenë që të gjithë fshatrave dhe territorit shqiptar i mungojnë aktet e pronësisë. Unë po marr vetëm zonën tonë të Dukagjinit, nga Theti që është fillimi deri në fund që shkon në Shkodër. Ka fshatra dhe territore, zona të zhvilluara, pra jo vetëm parku kombëtar, por ke pjesën në Gështenja që është në Shosh, ke gjithë ato vende me ujvara, me fshatra të bukur që presin për të zhvilluar bashkë me rrugën. Pra do bëhet rruga e Dukagjinit, do të ketë dhe një zhvillim. Pra, fakti që ne nuk kemi akte pronësie për këto parcela, toka, zona, bjeshk, nuk po themi të shkojmë deri në bjeshk të prishim parku natyror, por ato 5.000 metra, 2.000 metra, ku duhet të bëhen këto kulla apo ndërtime, apo edhe se pastaj dalim edhe në detaje. Pra ti nuk mund të bësh asnjë investim nëse nuk e aktin e kullot, jo, për të vendosur 100 krerdi. Dhe nëse ti do doje ta qartë, pra, edhe unë të po them. Të aplikoje ta ZBR-ja, gjëja e parë që të kërkojnë është akti pronësisë së ndërtesës ku do flen 10 apo 8. Prandaj mendoj se kam të drejtë. A nuk mjafton vetëm pajisja e banorëve me akte pronësie? Pse duhet paketa e maleve? Jemi aktin e pronësisë dhe ai
e çon në bankë dhe investon në ekspert të tjerë të ligjit 2020, kjo pastaj bëhet prapë më e vështirë se sa aplikimi një pakete e cila rregullohet duke parë vështirësitë që aplikimi i ligjit ka pasur. Kjo paketë, mendoj unë, e kam kuptuar kështu, do rregulloj këto mangësira që do jenë disa tip dokumentash apo formash që asnjë banor s'do mund t'i plotësonte asnjëherë, për te fakti që do dilin prapë ato konflikte të pronësisë dhe gjëra që janë provuar në disa zona tjera si puna e Reçit dhe nuk kanë funksionuar. Pra u mor shembull Reçi për të aplikuar ligjin e tokës. Tani prapë unë jam e paqartë. Prit tani. Okej. Kthehemi këtu. Paketa maleve është propozuar për t'i dhënë zgjidhje dhe për të thirrur banorët lokal që janë shpopulluar zonat dhe ku kanë vajtur shumica janë emigrantë, pra duke nisur nga bjeshkët e Kukësit, e Tropojës e deri ato të Kelmendit që janë të gjithë në Amerikë, janë shpopulluar dhe kanë ikur. Pra në mënyrë të tillë që ti thuash, ora ato kursime, investime që ju i keni mbledhur andej, hajdeni, ktheheni në zonën tuaj, bëni një gjë të bukur dhe me që deri dje ankoheshin që nuk investonim dot se s'kemi akte pronësie, hajde ta zgjidhim me këtë paketë të re, e cila e para do të të ndihmojë ty për dhënë disa facilitete si new entry që po hyn në zonë. E dyta, domethënë që ta formalizojmë tokën që pastaj ti ta kesh më të lehtë të marrësh lejen e ndërtimit. Dhe me as sa gjeni edhe informacione ka marrë për shkak në zonën tonë të Thetit, nuk ka mbi vendosje. Pra secili banor ka vendosur pinën në tokën e vet. I keni të qarta, domethënë se ku i keni kufijtë e pronave. Si pinë, domethënë paktën në parcelën që i takon familjes burrit tim nuk ka ardhur asnjë banor tjetër për ta vendosur. Pastaj duhet mbajmë parasysh që shumë territore të tjera janë tokë shtet, ose le të themi më mirë, e gjithë toka sot për sot është tokë shtet, edhe ajo toka që në tradit edhe me 7501 na është kthyer dhe është. Keni frikë ju banorët e zonave që do përfshihen në paketën e maleve, se mos këto tokat shtet, zonat e mbrojtura, pyjet, vinë dhe i uzurpojnë investitorë strategjik që s'kan asnjë lidhje me banorët e zonës, pra që nuk janë as banorët zonës, as po themi as pinjoll të këtyre familjeve dhe do vinë të investojnë për shembull ku diun në pyllin e gështenjave të Reçit. Fjala vjen ose në pyjet e Thethit. A nuk rrezikon kjo, domethënë që shteti t'ja jap këtë gjë dikujt të cilit nuk i takon dhe do të konkurojë edhe ty që je banor i zonës me një kull me 4 dhoma, sepse ai do bëjë resort me 100 dhoma në Spame. Dhe njerëzit do shkojnë atje. Për shembull, kush ma garanton mua që ai investitor strategjik kur ta ndaj menje për të ardhur, për tash, nuk do ta bëjnë bashkëpunim me një nga banorët tanë. Po marrim shembull zonën tonë, sepse kjo mund të jetë pozitive. Se për shembull, unë personalisht kur shikoj që flitet për investitor strategjik, për Sazani, për Zvërnecin, për Manastirin, ku po bëhen investime, unë parimisht nuk e shikoj si gjë negative zhvillimin e Bregdetit në mënyrë të kontrolluar. Unë shikoj si gjë negative arbitraritetin, pra nxjerrjen e banorëve nga shtëpitë e tyre dhe lënien pa prona, siç po ndodh tani për shembull në Rjoll, dhe zëvendësimin e tyre me një investitor strategjik i cili nuk u jep as paratë e pronave, as nuk pranon aktin e shitjes. Domethënë, ti do të bësh banorët dhe do fusesh investitorin strategjik. Kjo po ndodh aktualisht çdo ditë në zona të ndryshme të Shqipërisë. Prandaj po them, a ka garanci që investitori strategjik nuk do uzurpojë zonat tuaja? Se ndodh që mund ta bëjë në bashkëpunim me banorin e zonës, pra mund të jenë ortak, po themi, ose aksioner në një investim të ri, po mund edhe të hyjë kështu si i paftuar. Unë nuk di ç'të them sepse nuk mund të marr garanci apo të jap garanci për këdo, por unë them ne garanci nuk kemi as kur dalim në rrugë me makinë që do na ndodh aksident apo jo. Por, për shembull, unë mendoj shpesh herë, Thetit i mungojnë resorti skive, po. Thetit, zonës albine në përgjithësi. Po, gjithë Shqipërisë i mungojnë. Nëse pas nesër do ofrohej ose afrohej një investitor që ka eksperiencën, ka know-how, ka dhe lekun, por që ati, nëse kjo do ishte një zonë të caktuar, ku nuk ka as banesa
momentalisht. Por që ai në bashkëpunim, sepse pinin e kanë vendosur vetëm banorët dhe prit pastaj do vim tek faza e dytë që ka dalë tani paketa marrë. Që është? Pra, nëse ofrohet një investitor i tillë, ai do studiojë zonën, do shohë ku është më përshtatshmja për të bërë një resort skish, pra domethënë pista me të gjithë pajisjet e veta dhe pastaj duke bërë pjesën e skive janë vetë biznese të tjera që do bëjnë strukturat hoteliere dhe shërbime të ndryshme, pra do marrë zhvillim zona aty. Por ky investitor normalisht që do të bashkëpunojë me 1, 2, 4 banorë që më përpara kanë vendosur pinin dhe i takon që të jetë pjesa e tyre aty. Po pastaj nëse një pjesë më e lartë është tokë shtet, sepse janë majat, janë bjeshkët, janë parku kombëtar, prap do jetë bashkëpunëtor dhe në bashkëpunim, pra duhet edhe vullneti i shtetit dhe vullneti i atij që i takon toka. Kjo është domosdoshmë që unë nuk e shoh të rrezikshme nëse afrohet një investitor strategjik i cili ka paratë dhe do fus në lojë edhe banorët. Neve nuk kemi as shumë leks. Le të themi biznesmeni sa mirë do ishte, sa lumturi do ishte sikur të ishte kaq bukur. Por tek faza e dytë ka një hing ose një seleksionim të dytë, i cili mendoj unë që prap i largon ose e pengon që të hyjë një jashtëm. Sepse në fazën e dytë që ka dalë tani të paktën për zonën tonë të Shkodrës, nuk e di si janë bashkitë e tjera me këtë fazë të dytë aplikimi, por për bashkinë e Shkodrës ka dalur thirrje që thotë urdhroni linkun dhe sillni dokumentin e dytë. Pra le të themi unë e quaj këtë si faza e dytë. Nuk kam vajt për të interesuar as me kryebashkiakun, as me drejtori të ndryshme, por duke ditur që faza finale do jetë aplikimi me projekt. Faza e dytë tani, nga vjet si vjet, është ti që ke vendosur pinin në atë pikë të caktuar. Thuaj çfarë projekti ke? Jo. Më sill një dokument që vërteton që kjo tokë është e jotja. Qoftë me ta jep shteti këtë dokument? Në një farë mënyrë ti du ta kesh, sepse shumë kush mund ta ketë vendos pinin edhe ke ai 5 lymshi që ka bashkë me shtëpinë e vjetër, ose edhe tek ajo kullota që ti ke çuar delet çdo sezon. Pra, ti duhet sjellësh një dokument që tregon që ti e ke pasur tokën në përdorim, apo në një farë mënyrë me një faturë dritash, me një taks bashkie që ke paguar për mirëmbajtjen e tokës, me një akt legalizimi të asaj shtëpisë që ke bërë para 10 vitesh dhe je në pritje që të dali akti i pronësisë së shtëpisë, por jo i tokës, në këtë moment ti tregon domethënë që ke një lidhje me atë tokë. Normalisht mund të shërbej, me sa kam kuptuar, edhe një tip dokumenti i hartuar në bashkëpunim me kryeplakun, i cili duke marrë firma dhe të kufitarëve të zotërisë që po aplikon, thotë po, ne të gjithë vërtetojmë që kjo tokë është e këtij, familjarisht. Pra, një farë mënyre, këtu bëhet seleksionimi i parë, që nuk mund vi një dikush i panjohur në zonën tonë të Thedhit dhe thotë, po këtë parcelën, pra ti po më thuaj që ka mjaftueshëm filtra që të mos vi kushdo mjafton që të ketë parat për të zënë tokën një banori. Pra le të themi ka një farë filtri, se sa mjaftueshëm ka, ashtu qoftë. Ligji është unë do isha shumë e lumtur sikur paketa e maleve të funksionojë më mirë se sa projekti 100 fshatrave, që do të thotë nëse projekti 100 fshatrave ishte nuk përfitoi asnjëri. Domethënë, jo, projekti 100 fshatrave synonte fillimisht të zhvillonte fshatrat, pra të zhvillonte, le të themi, pjesën publike të zonës turistike të caktuar, pra për rikonstruksionin e qytetave të kullave ishte, por duke qenë kullat pak të pronësia së kohë, nuk përfitoi asnjë nga bujtinat apo kullat apo investimet private, pra jo ato publike, si themi, ku dion, molli apo rrugë apo gjë të tjera. E kuptoj. Tani, si mundet shteti të bëjë kaq shumë ftesa, kaq shumë projekte, kaq shumë plane apo të gjata strategjike me 5 vjeçar, me 10 vjeçar, dhe mos të bëj gjën elementare që është dhënia e aktit pronësisë. Domethënë, ti më thua mua si shtet, unë po të ftoj të investosh, por nuk ta jap aktin e pronësisë, ose ta bëj ferr rrugën deri te akti i pronësisë. Domethënë, burokracitë janë se të gjithë e dimë çfarë po ndodh me kadastrat, me si më thon me këto zyrat e aktet e pronësisë. Me aktet e pronësisë. Domethënë, kanë qenë
plaga më e madhe. Po shumë bukur pras. Domethënë, unë këtë nuk kuptoj dot. Prandaj të dyshoj shumë tek vullneti i mirë i shtetit. Sepse nëse ti po mofton që të investoj, ndërkohë që unë kam 3 kulla, kam kullën time ku jetoj, kam kullën e vjetër të gjyshit që është e prishur që se rregulloj dot, kam dhe kullën e re ku dua të investoj ose të hedh. Unë jam në vend që të investoj në një kull guri që kushton, ku diun, 100.000 apo 200.000 euro, unë nuk mund ta bëj këtë gjë sepse nuk e kam aktin e pronësisë së kullës ekzistuese që mund ta vë si garanci në bank, por detyrohem që të bëj 10 kolibe druri sepse ato kushtojnë më pak dhe bëhen më shpejt, vetëm me lekët e sezonit. A nuk është kjo një mungesë ndihme drejt për drejt nga shteti? Domethënë, pse shteti në vend që të vrajë shpatullat të qëllon me grushta? Prandaj gjeti këtë formë, besoj unë, si formë shpëtimi dhe më e shpejt, me impakt më të shpejt, për t'i dhënë zgjidhje edhe kësaj. Pra tipini mund ta vendosësh pikërisht mua aty ku ke këto 2-3 kulla që ti do t'i zhvillosh, po për shkak të akteve pronësisë që nuk i zhvillon dot. Është një lëmë çmoni pazgjedhshëm dhe nuk e di se kur të vi dita që të marrin zgjidhje se gjykatat plot dhe gjithë këto fenomene sociale që do ta kufizonin, paketa e maleve është shpëtimtarja e investimeve të reja në turizëm në zonat rurale. Shpëtimtarja është si një artific më shpejt për t'i dhënë zgjidhje dhe zgjidhje kërkesës imediate që është për të zhvilluar turizmin. Se mbas 5 vitesh, 10 vitesh, sa kohë do haj që ne të gjejmë një zgjidhje për të gjithë kadastrat e Shqipërisë, sepse duke qenë 70% malore Shqipëria, të gjitha zonat malore, pra prekën të gjitha kadastrat, derisa të vijmë në atë zgjidhje, kjo shihet si një zgjidhje më shpejt dhe për të nxitur. Dhe ideja e këtyre 500 të parëve që do kenë facilitetet, këtu pastaj duhet vihet me një projekt të lezetshëm, domethënë për ta paraqitur, dhe aty pastaj do jetë, besoj unë, akoma pak sfidë më e madhe, sepse duhet kuptojnë të gjithë tashmë që për të paraqitur një projekt, ti duhet harxhosh kohë, edhe lek. Që domethënë, nëse ne jemi mësuar shto sot, pra fito pak, shto ujë dhe bëj një kat sot, një kat nesër, pikërisht, në projekte të tilla si në gjithë botën ti të bësh projektin arkitektonik, inxhinierik, të ujit, të menaxhimit tyrave, të mjedisit, të gjithë ndikimeve, derisa të dalë leja do kaloj edhe një vit e gjysmë, apo më, dhe pastaj do kohen edhe vetë dhe ndërtimi me të vetat, dhe pra duhet të mësohemi avash avash. Ne që po flasim për kohë edhe për afate, për sa kohë mendon ti se do t'ja shikojmë efektin paketës së maleve? Domethënë, sa kohë do kalojë që të shikojmë, le të themi, terma pa faqshkurtër, 3 deri në 5 vjet. Pra brenda një 5 vjeçari do shikojmë efektet se çfarë ka bërë paketa e maleve. Brenda këtij viti mund të themi se sa veta nga këto 700 kanë aplikuar në fazën e fundit që është aplikimi me projektet mirëfillta. Pastaj, pasi aplikon me projektet mirëfillta, do duhet koha, sepse formalisht eksperienca më ka treguar që ndjekja e të gjithë burokracive për të marrë një leje ndërtimi, domethënë, ka afatet e veta. Nga zyrtari pa dashur të bëjmë rolin e personazhit negativ. Po sikur implementimi në terren i paketës së maleve të jetë vërtet kjo frikë, pra frika e grabitjes. Unë jam ndër ato zëra në media që kam thënë që paketa e maleve, të paktën kështu si është projektuar, ka për të shkaktuar konflikte shumë më të thella të pronësisë deri në zgjidhjen me armë, se jemi të gjithë dëshmitar, mbi 10.000 njerëz në Shqipëri janë vrarë vetëm për konfliktet e pronave, dhe kjo vetëm do t'i acaroj, pra mënyra se si është projektuar, në gjykimin tim, ka për të krijuar konflikte. Në versionin e vet më pozitiv dhe më të lumtur, le të themi që është menduar për ta zhvilluar zonën, pra për ta zhvilluar Shqipërinë në zonat e Alpeve apo në zonat rurale, por po sikur të marrin për bazë edhe parashikimin më të keq dhe të themi që në fakt do jetë vetëm një uzurpim ose një grabitje e zonave të mbrojtura dhe e pronave publike që në fakt i takojnë qytetarëve, banorëve të Shqipërisë. Cili do ishte mekanizmi mbrojtës? Domethënë, kemi një mekanizëm mbrojtës në rastin më ekstrem sikur të ndodhi kjo e kundërta?
që kemi frikë? Kemi mekanizma mbrojtës për këtë gjë? Nuk e di cilat mund të ishin alternativat, por e shprehur, po më kujton një nga fjalët e kryeministit kur flis atëherë që thoshte paketa male është bërë domethënë që të ndihmojnë banorët lokal. Kështu që nëse do vinte dikush, le të themi që ka mbështetjen e shtetit që të vi të futet në atë zonë. Po. Nëse vërtet nuk është gjendur gjuha me ata banorë që ju takon aty, ai nuk do mund të futet. Vërtet mund të shkohet edhe deri asaj. Pra domethënë banorët në zona janë mjaft fanatik, domethënë dhe ne pam atëherë që çfarë u bë, pra u arrit të ndalohej atëherë centralet në Valbon që u bën ekstra. U arritën të ndalohen zhvillimi i centralave të shtesë. Pra po thua që vetë banorët nuk do ta lejojnë nëse do shikohen abuzime ekstreme të tipit vjedhje ose grabitje flagrante. Në tokën e tyre nuk do të lejojnë. Por nëse është një tokë shtet dhe nuk e di se çfarë do duhet që ta ndalojë. Pra domthon çfarë do ndërtohej, se tipo për resortet e skive, po çfarë mund të ishte diçka tjetër, një fshat turistik, nuk ka zona të pa ku diun, zona private ekskluzive siç do ndodhi, për shembull siç kemi frikë se do ndodhi me Sazanin ose me Zvërnecin, që do jenë zona ekskluzive ku ti nuk do hysh dot sepse do jenë me menaxhim privat. Ne kemi aktualisht zona të tëra private, rezidenciale, që sot për shembull janë krejtësisht private dhe ti nuk mund të hysh. Rreth e përqark Tiranës, liçeni Farkës ose zona të tjera për shembull kur bëhen rezidenca private, ti nuk ke më akses atje, nuk hyn dot. E njëjta gjë mund të ndodhi edhe me zona të caktuara, për shembull, ku diu, po them kot. Nuk do shkosh dot më rreth e përqark Syrit Kaltër në Kapre, sepse afër Syrit Kaltër do ndërtohet një resort i cili do i vëri gardin, monumentit të natyrës. Po shkoj deri në ekstrem, Kjo është ekstremis. Ky është ekstrem. Por nëse unë shikoj zonat e zhvilluara malore në Itali, tipo luginat e ndryshme, nëse ti merr rrugën për të dalur në Aosta apo në Dolomite, në çdo rrugicë që ti në çdo rrugë, në çdo luginë të vogël, ti ke lugina të zhvilluara. Unë them që Thethi tashmë e ka marrë hovin e tij të zhvillimit, por që vetë lugina jon veriore, se po fokusohem tek ajo që njoh më mirë. Shumë mirë që po flet me shembull personal. Në të njëjtin aspekt mund të flasim për Këlmendin apo për Tropolin, apo për Pukën, që ka zona të bukura pafund, lugina të bukura pafund, që nuk janë të zhvilluara dhe pse mos t'i zhvillojnë, pse mos të ketë. E çështja është që të bën në harmoni edhe me bisedime dhe me bashkëpunime me aktorët lokal, me banorët, mund që të përfitojnë dhe ata, të përfitojnë dhe të rriten të gjithë së bashku, pse mos ketë më, por Thethi në vetvete nuk ke ç'ti shtosh më. Thethi duhet sistemohet, duhet bëhet lugin model, duhet që të gjithë banorët do vjen pak dorë tek arkitektura, tek sidomos le të themi tek pjesa qendrore për jo vetë e fshatit, sepse është ndërtuar, pra ka ndërtesa që nuk e përfaqësojnë më kullën karakteristike edhe aty me pak ndërhyrje besoj, ose edhe me forcën e ligjit, por edhe me financimin edhe me dëshirën e vetë banorëve, sepse unë nuk e kuptoj se si një fefian, fjala vjen bën ku diun shtëpi druri në formë trekëndshi kinez, ndërkohë që ajo nuk ka asnjë lidhje as me mjedisin as me kulturën lokale. Ose nëse një shtëpi e bërë me savatim, hajde ta veshim me gur me dru, dhe për këtë mbase mund të gjenden fonde të ndryshme nga organizma nëpërmjet bashkisë ose jo, dhe mund të bëhet. Por emergjente ka bërin e qendrës, domethënë që shpresoj që të bëhet. Unë nuk e kuptova se si na kaluan 30 minutat e bisedës, ishte më kaluan. Ishte më e këndshme se ç'kisha menduar, edhe pse tema e paketës maleve është një temë forte dhe serioze. Megjithatë, siç thash edhe në fillim, duke mos dash të jem më negativiste se ç'duhet, shpresoj shumë që paketa e maleve të jetë vërtet një, le të themi, një shpëtimtare ose një ndihmës shumë e madhe për zhvillimin e zonave rurale të Shqipërisë,
që të shikojnë një turizëm pak më të konsoliduar dhe më të qëndrueshëm, i cili në rast të parë do duhet të risjellë banorët në zonat e bregtisme. Të falenderoj shumë edhe jam e bindur që do më vish prapë në biseda të tjera. Faleminderit dhe sezon të mbar. Shumë Me faleminderit. kënaqësi do vi. Faleminderit të dashur miq, ky ishte episodi i parë i sezonit të dytë In the Flow Talks, të cilin e kemi plotësisht bisedë dhe që do ta zhvillojmë në këtë studio. Mirupafshim, shihemi në episodin e ardhshëm.